si do që të dilte rezultati i zgjedhjeve të 25 prillit, po? Nëse do të kërkoj qofte dhe një vot e vetme nga leati kryesor i Partisë Demokratike në zgjedhje që ishte LSI-a, që Zoti Basha të arrinte në shifrën magjike të 71 votave, ai nuk do ta merrte këtë vot, edhe sikur të ishte një e vetëm. Do pra... E thënë me fjalë të tjera, po? Që për para se të lexoj vullneti votuesve shqiptar në kutitë e 25 prillit, një gjë ishte e vërtet, ishte e pasigurt nëse Rama do të ishte apo jo kryeministër për një mandat të tretë, por e sigurt ishte që Lulzim Basha nuk do të kishte një mandat të parë si kryeministër. Të gjitha mund të ishte kushdo tjetër nga Partia Demokratike përveç Lulzim Bashës. Mund të ishte Angeleta Albej për shkakun. Nuk spekuloj me emra. Po. Por dit ju them këtë gjë që Lulzim Basha nuk do të ishte kryeministër. Për çfarë arsye? Qoftë edhe për një arsye, sepse preken kushtet që nuk kushtëzohen dot. Ende sot, ka një dilemë të madhe që pa kush mund të thotë se si zgjidhet. Nëse Zoti Basha shkon në Washington, do të apres protokolli apo prokurori? Dhe kjo është thelbësore. E vetmja mënyrë që të zgjidhet kjo dilemë, do të ishte pushteti. Pra nëse ai do të ishte kryeministër, mund të shkonte atje i sigur që do të apriste protokolli. Nuk është, kjo dilemë është e hapur. Dhe nëse nuk lexohen të gjitha këto shenja si të tilla, sërish situata do të jetë e tillë. Ende nuk i është vënë diagnoza e saktë gjithë kësaj historie. Sepse dhe ata që ndjekin verbërisht, si kundër u pohua, Zotin Berisha, besoj se e kuptojnë një detaj, që kjo është një betejë personale e Zotit Berisha, ndërkohë që ambalazhi është lufta kundër Bashës nga njëra anë dhe e Ramës nga ana tjetër.